Çfarë ndodhi në shtëpinë e Big Brother VIP Albania? Zbulohet mesazhi i koduar që Arbana i dërgoi Luizelit. Gjatë primit të shkuar, një debate sipër, Arbana i ka treguar Luizit që jashtë shtëpisë po diskutohet sikur Kiara dhe ai kanë kryer marrëdhënie. Kaq ka dashur ndjekësit dhe kanë quajtur mesazh të koduar nga prezantuesja kundrejt banorit këtë gjë. Por a është e vërtetë kjo gjë apo ka dashur që Arbana të jap një tjetër mesazh duke bërë një krahasim se si është përfolur historia e Luizit me Kiarën jashtë?